Bashkia e Librazhdit po I kushton një rëndësi të veçantë zonave rekreative për qytetarët, duke I bërë sa më të aksesueshme për ta. Pikërisht, investimi më I fundit ka ardhur në një ambient shumë fare pranë qendrës që dikur shërbente si vend magazinimi për automjetet e bllokuara. Bëhet fjalë për afro 7000 metra katror që tani do të jenë plotësisht në dispozicion të qytetarëve. Kryetari I Bashkisë së Librazhdit, Kastriot Gura, I ka prezantuar sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri, punimet për rehabilitimin e plot të kësaj zone. I cili është një sipërfaqe për 7000 metra katrore I fituar nga ana e qytetarëve, sepse gjitha kjo ka qenë pa aksesueshme, askush nuk hynte këtu, dhe ndërkohë që kemi në plan që të vazhdojmë në fazën e dytë aty, duke bërë aty një rrugë për personat me aftësi ndryshe, cilat do vazhdoj. Do shpjegoj të vetë projekt. Ne jemi fiks këtu. Gura gjithashtu tregon për projektet dhe investimet e reja që do të ketë shumë shpejt qyteti I Librazhdit. Ana tjetër, Po këtu do fillojmë dhe riparimin e rikonstruksionin total të muzeumit edhe të godinës së sigurimeve shoqërore. Do ndërtohet dhe xhamia në krahun sipër, do të thotë që gjithë kjo pjesë këtu do të rivitalizohet dhe do të jetë në funksion të qytetarëve. Këtu është parashikuar gjithashtu ndriçimi me LED I gjithë zonës, mbushja me pemë dekorative dhe pastaj faza tjetër do lidhja e këtij sheshi me lidhjen tjetër dhe me gjithë bllokun sipër. Sa kaq gjiknuri përgëzoi Bashkinë Librazhd për këtë investim, pasi për të është një investim nga I cili përfitojnë të gjitha grupmoshat. Përgëzimi në fakt që ka vërtet një vepër interesante, siç e thot vetë, një zonë afër qendrës, po larg syve të njerëzve, dhe praktikisht kjo do të japë një hapësirë tjetër, jo vetëm të gjelbër, po argëtuese. Tu mund të vinë fëmijët, mund të vinë familjar, e kombinuar dhe me të pyllin e vogël që ngjitur dhe me gjithë zonën kodrinore që jep dhe pamje të mrekullueshme të Librazhdit, është vërtet vepra dur, një ajo që ju e thotë mirë, një hapësirë tjetër e gjelbër, një hapësirë tjetër argëtuese, shlodhëse për qytetarët e Librazhdit, që në këtë klim të mirë, duke pas dhe këtë hapësirë të shtuar të martimit apo të kalimit të kohës lirë, e bën qytetin edhe më të jetueshëm dhe praktikisht Pra është një projekt I mirëfillt I bashkisë, një punë e mirë. Në qytetin e Librazhdit nuk kanë munguar investime të kësaj natyre, të cilat I rikthejnë hapësirat në dobi të qytetarëve.